Vertikalizimi i mirë brenda zonës çon pak mundësi. Vllaznia mori një nga fitoret më të rëndësishme sezonale që thuajse përmbushë objektivin minimal pjesëmarrjen në Evropë. Suksesi 2-1 ndaj Kuksit në Loro Boriçi ngjiti Shkodranët në vendin e tretë dhe tashmë u del për detyrë që në 3 javët e mbetura të mbrojnë këtë pozicion. Të shtunën kuqe blu udhëtojnë në kryeqytet për të ndeshur me Tiranën, e cila u shpall kampione. Në të ashtëquajtërën klasike të futbollit shqiptar, Vllaznia shkon me besim për të marrë maksimumin, duke shpresuar që bardhë blut të mos e kenë motivimin e duhur. Natyrisht, në kampin Shkodran e dinë mirë se Tirana ka një motiv të vogël, ku Seferi kërkon të shpallë shënuesi më i mirë i kampionatit, da e kam vlerësuar në maksimum këtë sfidë. Nëse kalohet me sukses Tirana, misioni në dy sfidat e fundit bëhet më i lehtë, pasi Vllaznia pret Egnatia në Loro Boriçi dhe pastaj ndeshet me Kastrioti në transfer, një ekip që luan pa shumë motiv pas realizimit të mbijetesës.